Sadrisa Liu ka 10 vjetë që punon si arsimtar historie në shkollën fillore për parimi në Qegran të Gostivarit. Për vendit të tij të punës, syrin ja ka vënë drejtoresha e shkollës Sajide Bilali, e emëruar rreth një muaj më parë. Tash nuk e di me dirigjim të kuj, tash u ka hitin e punëve dhe më ka prish marrëveshjen apo vendimin mu, duke kërku dhe duke manipulu një deklarat, kinëse unë e kam shkru dhe pajtohem për ndrim të vendit të punës. Dhe më ka manipulu edhe me drejtoreshën e Foninës dhe kinëse unë jam dakord, ka qenë një deklarat të tila, dhe kam bërë marrëveshje që unë të transferohet në vendim në Foninë. Për kretë toj, kam plotësu dokumente dhe kam kërku, lëndën e kam dërgu deri në komunë, që komuna ta dërgoj në ministeri. Për të arritur qëllimit, drejtoresha Sajide Bilali, bashkë me drejtoreshën e shkollës në Foninë, Ruhidi Ismaili, janë kujdesur për dokumentacionet e nevojshme për transferimin e Sadris Aliut, pa dijenin e ti. Këto dokumente tregojnë se si drejtoresha Bilali ka kërkuar që veten e saj ta transferoj nga shkolla e Forinës në atë të Qegranit, ku vetë është drejtoresh. E nga ana tjetër, drejtoresha Ismaili ka bërë kërkesë që Saliu nga Qegranit të transferohet në Forinë. Madje si shtojtës në emër të ti është vendosur edhe kjo deklarate rejshme, ku mungon në shkrimi Sadri Saliut. Këto paregullësi ka pikasur sektori për arsim në komunën e Gostivarit, ndërsa këshilltari ligjor Shkëlqim Veseli thotë se me këto veprime dy drejtoreshat kanë bërë shkelje ligjore. Janë shkelje ligjore, pra deklarate është në këtë rast është një deklaratë e rrejshme, edhe e njëjta nuk është e nënshkruar, ndërsa drejtoresha e Qegranit bën kërkesë që është absurde, bën kërkesë për veten e vet që të transferoj prej shkollës Forinë në shkollën e Qegranit. A logaritet kjo juridikisht keqpërdorimit e tyre? Ka elemente të keqpërdorimit, mirë po me gjitha ta i takon personit në emër të cilit është bërë deklarata e rreshme. Për këtë rast, Komuna e Gostivarit, deri tek Inspektorati Shtetëror i Arsimit, ka parashtuar iniciativë për të marrë masa. Për këtë çështje, qëndrim kërkuam edhe nga drejtoresha aktuale e shkollës fillore për parimin në Qegran, Sajide Bilali, por ajo na tha se nuk dëshiron të flasë për këtë gjë. E drejtoresha e shkollës në Forinë, Ruhidi Ismaili, i ka paraprirë situatës ku para 4 ditësh, përmes dy shkresave, i ka kërkuar komunës anulim të kërkesës për transferimin e Sadris Aliut, për shkak se siç shkruan, nuk e ka vërejtur mungesën e nënshkrimit. E kontaktuar përmes telefonit, ajo e pranon se në gjithë këtë proces ka qenë manipuluar, por pa treguar se nga kush. Mbetet që veprimet e dy drejtoreshave të vlerësohen nga Inspektorati i Arsimit. Deri në një vendim të tyre, arsimtari Saliu do të mbetet në vendin e tij aktual të punës, ku ka vendim që nga viti 2011.